Është çështje personale, po këtu realisht kurgjë personale s'mundesh me majtë në Big. Sidomos kur jena tu fol për lojë. Unë e kom një formë shumë specifike, që jam tu e majtë edhe deri tash jam shumë okej. Okej, tash ti mendon që je okej, po edhe unë e kom drejtën me jap mendimin tem, si ti për mu, nëse ti s'don, ajo është diçka tjetër. Mendim po, s'mundesh ashtu direkt me konkluzion me ardhë. Po se unë nuk jam si ti me fol mas shpine, unë e them qato që më vjen vlla tamam, qëtu në tavolinë, ta prat, qështu, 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 tanë ajo është teknika tjetër. E para, unë mas shpine nuk foli. Po për çka kena mi bo vetvetes o prof? Çka kena mi bo vetvetes nëse ti jep një mendim lidhje për një situatë që e sheh edhe që e ki vrojtu qëtu prej sa ditëve? Duhet me fol logjikshëm. Logjikshëm? Jo, jo veç me me ngjit. Jo, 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 qëtu me ma logjikë, me ma direkt, me ma fiks ku tema, unë s'di ku ka ku ka ku shkon. Se di që pasna fol për dikon, po okej, ju i keni ato format e juja, unë i marr parasysh. Se din që ki fol për dikon mas shpine? Jo. Po, po unë jam i pari që ti ki fol për mu mas shpine. Nuk kom fol mas shpine. Ki fol mas shpine, jo, po ka dalë edhe klipi, po prap dul një klip i pasqarum, tana dul klipi, tana dul i pasqarum se prap ti nuk dole ai që ke tu fol mas shpine, se edhe pse je kon tu e bo, tana dul klipi pra një tjetër me Fjollën që fiks je kon tu fol mas shpine.